Lutem, për të marrë me këtë pamjen tjetër që e kemi në pjesën tjetër të ekranit, është kë ministri i jashtëm i Shqipërisë, por që është shqiptar nga Kosova, është Gent Cakaj, po pse njëri i gjithë, se ka qenë shumë aktual kohëve të fundit, dhe në Shqipëri mba një post shumë transition, si që është taj i ministrit të punëve të jashtëme, i ka pasur disa paraqitje jashtëzakonisht mbreslënse, cilat i mbajnë mend gjithë njerëzit, sidomos në ballafaqimin e tij me Ivica Dačićin dhe personalitete tjera serbe, kur është diskutuar për Kosovë. Ai i ka dy nënshtetësi, fakti që është interesant, do të thotë mund të votojë edhe në Kosovë dhe në Shqipëri, por kësaj radhe me qenë se zgjedhjet janë Kosovë, ai është këtu për ta hedhë votën e tij për subjektin cilin ai mendon se mund të na përfaqësojë më së miri. Është pra në shkollën Stefan Gjeçovi në Prishtinë, po shohim ministrin e punëve të jashtme të Shqipërisë duke votuar edhe në Kosovë, pasi normalisht e ka edhe pasaportën e Kosovës. Ka dy shtetësi. I ka dy shtetësi dhe ka kaluar goxha kohë që kur ai e mba në postën e ministrit të jashtëm të Shqipërisë. Hadi për hajre gjatë në listë. Kur jemi të kjo çështja e gjetjes në listë, ke edhe zgjedhjet e kaluara dhe në gjitha zgjedhjet e kam përshtypjen që ka pas probleme të tilla, që njerëzit kanë ndryruar adresat ose janë zhvendosur ose edhe nëse se kanë bënë një gjë të tillë, ka pas këso probleme që nuk i kanë gjetur në listë e kështu me radhë. Mirë po, ka qenë edhe në zgjedhjet e kaluara, besoj është edhe tani një mundësi e mirë në webfaqen e KSZ-s për ata që kanë mundësi të hynë dhe të kërkojnë, mund ta shkruajnë numrin e letër njoftimit të tyre dhe do ta gjejnë vendin e sakt se ku kanë për të votuar në mënyrë që të mos humbin kohë duke shkuar herë në një qendër, herë në qendrën tjetër, që të mos ka probleme të tilla, mund ta bëjnë një gjë të tillë. Mbasi mund të ketë edhe raste që ju figuron që mund të votojnë në X qendrën dhe nuk janë as aty, por të tilla probleme i adresoni dhe natyrisht do të mundohemi të marrim edhe përgjigjet e zyrtarëve se çka saktësisht duhet të bëni ju që ta gjeni vendin se ku duhet të votoni dhe të mos humbni kohën tuaj duke u endur nga një qendër në qendrën tjetër të votimit. Gant Caka është futur më duket tek vendi ku duhet që ta shënoj emrin e kandidatit të ti të preferuar për kryeministër të Kosovës dhe pas deputetët që mendojnë që mund të na përfaqësojnë më mirë në kuvendin e ardhshëm të Republikës Kosovës. Me mujtë me shku më ofër me kamerë. Me pa për këmë për vëtën. Normalisht nuk është e lejume, mu pa vota, pra është e mësheft, për dhe për atë arsye, egzistojnë këto kuti aty, këto pengesa që mos më pasë qka shënohet në fletë vëtim, pra duhet të dini që duhet të vëtoni subjektin politike, keni në anën e majtë, vetëm një vi, pra, e qëtë një aty të subjekti një shenjë, e qëtë një të subjekti politike dhe pas ta i qëtë një dhe të 5 kandidatë në anën tjetër. Ta shpëshojnë edhe intervjiste me Gent Cakaj. Në fakt, jemi live, zotri Cakaj, që nga januari këti viti, Kosova e ka një ministër në Shqipëri, dhe të zotri Gent Cakaj, është ministër i punëve të jashtme atje që nga januari i këtij viti dhe natyrisht ai ka dy shtetësi dhe ka ardhur ta kryej obligimin e tij edhe në Kosovë. Zotri Cakaj, është kjo arsye vetëm që ardhi? Jo, natyrisht, gjithsesi unë jam qytetar edhe i Republikës së Shqipërisë edhe Republikës së Kosovës, por unë ndaj shqetësimin për të ardhmen e vendit dhe të njëjtën kohë kam përgjegjësinë për të marrë pjesë në rrjedhat politike të dy vendeve. Vota këtu natyrisht është pasqyrë e një fakti shumë të përgjithshëm, sesa shtetësia dyfisht, sepse është pjesë e bindjes time personale që fati i dy vendeve është i pandashëm, qoftë për shkak të historisë, qoftë për shkak të interesave të ardhmes. Dhe unë sot këtu nuk votoj thjesht si shtetas i Republikës së Kosovës, por në fakt si një shqiptar që beson që integrimi i thelluar midis dy vendeve nuk ka alternativë. A ke pas kohë që me i përcjell fushatën, që këtë fushatën 10 ditore, që ka qenë juridikisht 10 dit, apo dhe një muj sa ka zgjatë gjithë të shtatë dhe debatit? Natyrisht, edhe vota ime vjen pas një procesi të reflektimit të kujdesshëm për përfaqësuesit e duhur në vlerësimin tim
të popullit dhe strukturat e ardhme parlamentare. Me që kemi nderin, ta kemi këtu krye diplomatin shqiptar, a mund është mëna të regu se që është rrugëtimi i Shqipërisë dhe më pas edhe i Kosovë ndoshta në organizata ndërkombëtare dhe Shqipërisë? Unë jam thjesht në cilësinë e një qytetari më modest të Republikës së Kosovës dhe jo në cilësinë e krye diplomatit të Shqipërisë. Po nuk mund ta humbasim rastin edhe të pyesim edhe për të ardhmen ndoshta të Kosovës edhe të Shqipërisë. Është një mundësi e mirë që të kemi një intervistë tjetër, kështu që mos ta humbim një intervistë të mundshme, duke dhënë një deklaratë të panevojshme në këto rrethana. Si shkoi gjithë procedura e votimit? Faleminderit shumë, unë jam zakonisht krenar me traditën e demokratike që ka ndërtuar Kosova tash në sa vite, përkundër sfidave të panumërta nëpër të cilat ka kaluar ajo. Faleminderit shumë. Ju falenderoj shumë dhe ju uroj gjithë të mirë. Respekt. Kaç kishim sa i përket intervistës me kryediplomatin e Shqipërisë zot Rigen Cakaj, natyrisht ai u tregua modest dhe nuk deshi që të flas ndoshta edhe për politikat e jashtme të Shqipërisë dhe të Kosovës dhe tha që është vetëm në cilësinë e një qytetari të Republikës së Kosovës dhe ka ardhur këtu ta kryejë obligimin e tij qytetar. Kaç kishim sa i përket kësaj lidhje dhe un kaloj linjën tek ju.